Që ka bërë aq shumë për mua. Jo më e shenjtë se nëna ime. Jo më e shenjtë se nëna ime. Përpara nënës time as më bëhet vonë fare. As më bëhet vonë fare. Kur të shkoj unë t'ia them i pari, dhe kur të shkoj unë, dëgjo mua këtu, dëgjo mua, mos më bëj mua kot. Kur të shkoj unë t'ia them i pari, kur të shkoj unë t'i zë, e t'i përmend benë e djalit, po, po të më vi ky mua këtu. Kur të vi ky këtu, e të më përmendi mua analogjinë, ja, është më e madhe, sidomos kur e përmend ti i pari, kur e përmend ti i pari, kur e përmend ti i pari, unë po citoj ben, unë po citoj, jo, jo, unë po citoj betimin tënd, ndërsa ti vjen këtu dhe më tregon mua analogji, analogji që ti i përdor për të bërë një sharje direkte si frikacak që je, se je frikacak, je frikacak dhe ke frikë nga vetja, nga kamera, nga mikrofona, se mos të kesh frikë, vjen dhe shan direkt, vjen dhe shan direkt, vjen dhe shan direkt, nëna ime s'hyn fare aty, nëna ime nuk hyn fare aty, m'u përgjigj mua, më fyej mua, më fyej mua, mos bëj gabime të tilla, se kur ti vjen dhe përmend nënën time i pari, mua s'më bëhet vonë fare për çka ke ti, o zotri. Kur vjen ti dhe përmend nënën time i pari, mua as dua t'ia di për çka ke ti të shtrenjtë atje jashtë, se e kam më të shtrenjtë nënën time. A kur të të vij unë ty dhe të të ngacmoj unë ty dhe të të flas unë ty keq, atëherë, ja, po mos e përmend, atëherë mos e përmend, mos e përmend, mos guxo ta përmendësh. Kur ti e përmend dhe më vjen mua këtu, o, o palaço burrë, kur më vjen mua këtu ti dhe ma përmend, Unë do t'i citoj fjalët e tua. Do t'i citoj fjalët e tua. Do t'i citoj fjalët e tua çdo herë. Po ta them prapë. Mos guxo. A ta ta ha analogjinë prapë. Edhe ti ke për të hongër prapë njëjtën gjë. Hajde bëje. Guxoje. Ti, atë, për be, Guxoje. për be, Guxoje. Po, po S'të vjen turp. Ke ardhur këtu.